Zihen Ermal Mamaçi dhe Klea Huta, përgjigjet moderatorja, por shumë nuk e besuan. Klea Huta ka qenë së fundmi pjesë e kastit të serialit Hot, me producent dhe aktor kryesor Ermal Mamaçin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E teksa të gjithë mendoni se çdo gjë shkon te vaj, mes dyshes, publiku ka vënë re se ata nuk ndiqen më në Instagram dhe kështu lind pyetja, a janë zënë? Pse nuk ndiqen në rrjetet sociale? E ka dhënë Klea nëpërmjet një Insta story. Nuk do të thotë që të jesh koleg, duhet detyrimisht të ndiqesh në rrjetet sociale apo të kesh miqësi, shprehet ajo. Mirë po pas kësaj story, lajmi mori vend dhe fansat nuk e kanë besuar përgjigjen pasi do të mirë kuptohej nëse Ermali nuk do të ndiqte asnjë person në Instagram dhe shumë mirë Klea s'do e kishte back si në rastin e Mozik dhe Tajnës, edhe pse janë miq, kjo e fundit nuk e ndjek në Instagram, pasi ai ndjek vetëm 4 adresa. Se çfarë ka ndodhur ne nuk e dim, por besojmë se shumë shpejt do ta mësojmë.